Postit, As Aleksandr Javlanoviç e Aslav Kosimiç kur nuk kanë thënë publikisht se e pranojnë Republikën e Kosovës. Për në letër dhe në teren, dy politikanët sërmë gali posavisht gjenjeri i minister e tjetëri deputet veprojnë ndryshe. Ata ndarës në Komisioni Gjendror të Zgjedeve në Prishtin kanë deponuar kërkesat për t'i regjistruar subjektet e tyre politike pas krizës dhe ndarës me zvete. Si miq me të vetët ka aplikuar me partinë e quajtur iniciativa shtetare lista serbe e cila qysh në nisit të statutit, të është regjistruar në pajtim me ligjim për zgjedat e përgjithshme të Republikës e Kosovës. Por fjale Republik nuk përmendet fare në programin e partis, ku me sira shtuat se kjo iniciativë do të angazhohet për implementimin e ujdive Prishtim Beograd. E për logo, iniciativa ka një të tilë që në gjanë me atë që lista serbe kishte sa ishte e bashkuar. Nga anë ati i shkarkuari me protesta e Ablanoviç që rukëtujë në skenën politike Kosovare, në KCZ ka aplikuar për certifikim certifikime partinë e quajtur Lista Serbe. Edhe në statutin e ksaj të fundit për mendet Republika Kosovës, përderisa programi, partis ka një program me prioritete jo for politike si puna në bështetisë se invirtro fertilizimit. E verzionet në Gjohën Shqipe, sidomas të kuj subjektit e Ablanoviçit, gjendë në gabime drejt shkrimore ndërsa të logoja e akti të fundit është vendosur edhe flamuri i sërbis. Të dyja këto aplikime të dërguara në KCZ për katsesh në zyren për regjistrimin dhe certifikim të partive politike, janë bërri shtas deri se janë shfaqër për diskutim publik. Përgjegje për fundimtare, dy aplikimet nga serbet për subjektet e tyra të reja politike, pritë të, të marin javën që vjenë. Kur këshili për që është i ligjore, do t'je për rekomandimet e ti për Komisionin Qëndror të zgjedeve.